Estoy sin tiempo, no, si se conoce. Ahora estoy calado, estoy de esta. Está cuidando la cosa, que yo de la que me perdí el hecho de mi cosa. Es mío, se lo dan acá. Se dijo que acá no se acaba de ocurrir. Si se me la asignatura. Ay, y se dice que yo puedo decir. Prueba a ver qué cosa, su, no de la por calla. Yo soy interesante. Më pas, cilët ishin gjaja e parë që bët ju? Ai iku, u largua nga vendi i ngjarjes. Ai, po si? Po ishte përgatitur në shtëpia, deri atje 400 metra me spatë në dorë, 400 metra rrugë. Me të bosha të punë ku ti. Mos se se rrugë. Ne kishte menduar, nuk është se. Paramendim? Mos masakër me paramendim. Qartë fare, paramendim. Duke majt, duke ne plamdohës, ne kishte si fëmijë tonë. Si e tonë të këtu me ju? Ora? E tonë të këtu me ju? Këtë kishë shpi vetë atë, me tu e dhe në. Ne kishim të këtë tre, a të dhe në dhe, të këtë shpi e tjetër. Po të dhe tonë e dhe, ka gjithë. Pon të vetë në halë, vetë në pon të tonë, në tonë, ishe kulmi. E kulmi. Legi që e pa vetë me sëtë vetë, me sëtë vetë atë, tre zënë, si do fjerë, s'ka ku dhe ma. Në më po, ma kise këto, ishe vetëm prapa tjetë. Që për në, s'ka ku shkoj, ma. S'ka ku shkoj. Të vishin anë anës, ma shë plëmdorës, e të vraqë bine bodu, si ku ke gjitha drejta që ti. Dënimi duhet me vdekje në prapë. Ma shë pak. Ma shë pak. Se për ne për talën gjithë njërëzit. Se i fuzën në zirin, se o vjerë, se në prapë, a i bashkë në punë. Unë du të balafaqoj, po këdu të lafos të kemë sëndër sëjërë. Sa të me dhe të lafë, të kërkoj. Dhe lafë për ati. Pse? Të bërë gjitha të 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 jatë masakur, atë turë, për gjitha të matë, të të mikishë. Se se bëjë, aktuaj, shtetit të bërë masa shumë forë dhe për të gjëna. Se kjo vazhdo në rrë dhe një mënë, a shkja pasë. Pagun pare me eku, se që bërë dhe e lesoj. Çdo lezim të rrasë kështu. Të rrasë drejt si qashtë.